Minutat e fundit, minutat e fundit të kësaj dite dhe të kësaj jave, le të themi, sepse jemi në kubin e të premtes, shohim bashkë çfarë ka përzgjedhur redaksia për ngjarjet virale më interesante, shqiptarët arratisen nga Burgu në Itali. Në fakt kjo ka qenë një ngjarje jo interesante, por një ngjarje që ka tërhequr vëmendjen në mediat italiane, sigurisht ka gjetur vend edhe në mediat online në Shqipëri. Bëhet fjalë për tre burgosur me origjinë shqiptare që janë arratisur nga Burgu në Treviso, ku po vuanin dënimin dhe zbritën jashtë me çarçaf, arritën të arratiseshin nga aty. Është kjo video që jeni duke që është bërë virale në mediat sociale dhe tregon pikërisht momentin kur shqiptarët largohen me vrap nga Burgu. Ja jeni duke i parë në fushën e Blerë se si ata vrapojnë në arratisje e sipër. Policia arriti që të kapte dy prej tyre dhe t'i kthente në qeli, ndërsa Edison Pula arriti të largohet dhe tani është ngritur i gjithë shteti italian në këmbë dhe po punon për kapjen e tij. Çfarë do të shohim tjetër? Ka të bëjë me politikën, aktualitetin në Shqipëri. Kjo është një foto që ka marrë shumë vëmendje ditën e sotme, është takimi i presidentit në ikje dhe presidentit në ardhje, dhe është një foto e postuar nga vetë presidenti Meta. Kënaqësi të prisja sot presidentin e zgjedhur, zotin Bajram Begaj, dhe t'i uroja sërish suksese në detyrën e lartë që e pret në interes të vendit dhe të gjithë qytetarëve, edhe sigurisht një foto e tillë dhe një qasje, një deklarimi i tillë, një postimi i tillë nga ana e presidentit Meta tërheq vëmendjen, duke marrë parasysh gjithë luftën e madhe që mazhoranca bëri për shkarkimin e tij. Tani në fund të mandatit, ai e mirë pret presidentin e ri, pavarësisht se ai është një person i zgjedhur krejtësisht nga mazhoranca, i propozuar nga Partia Socialiste, i zgjedhur me votat e Partisë Socialiste. Shpresoj të jetoj edhe vetëm për pak. Kjo është një deklaratë bërë së fundmi nga ylli italian Adriano Celentano. Kam rreth 20 vjet që mendoj se jam në fazën zbritëse të jetës time dhe kam nisur të mendoj për jetën tjetër. Është ky rrëfimi i fundit i bërë nga këngëtari i njohur Adriano Celentano. Për këtë jetë nuk pres gjë, për tjetrën kam projektet e mia, ka thënë ai, ndryshe në çdo deklarim të tij, në çdo qëndrim publik, edhe ky qëndrim apo këto deklarime të tija vin pikërisht në këtë atmosferë që e kam mbështjellë gjithmonë yllit italian. Për këtë jetë nuk pres gjë tjetër, tani më pëlqen të studioj, dikur nuk më pëlqente, ndoshta tashmë do të isha një person tjetër me kollare. Nuk e kisha ndëruar asnjëherë të këndoja, mendoja se do të isha urdhëndreqës gjithë jetën time. Duhet jemi të vetëdijshëm për faktin se nuk ekziston lumturia afatgjatë. Nëse dikush është i vetëdijshëm për këtë fakt, atëherë mund ta thotë me siguri nëse ka ndjer apo jo lumturinë në jetë. Dihet se gjithçka, çdo moment lumturie, çdo arritje që mund të sigurosh, është e paraprirë nga një punë e vazhduar që duhet të bësh. Nëse nuk investon për lumturinë, ajo nuk vjen vetë që të të kërkoj. Celentano është aktualisht 84 vjeç dhe ka dhënë këtë mesazh, një mesazh shumë kuptimplot dhe shumë frymëzues së fundmi, jo vetëm për fansat e tij, por për të gjithë ata që e kanë lexuar. Shpresoj të jetoj edhe për pak, ka shtuar Celentano, dhe ky rrëfim është bërë viral në rrjetet sociale. Maradona është gjallë, ishte në Wembley, është një foto që le të themi e ka vënë në dyshim botën, ka filluar të krijojë mistere e saj. Ja të shohim disa detaje. Është kjo foto që është shpërndarë së fundmi në Twitter dhe është marrë nga tribunat gjatë finales mes Italisë dhe Argentinës në Wembley, që është bërë shumë virale. Shumë fansa kanë parë figurën e Diego Armando Maradonës në turmën që ndiqte ndeshjen. Gjithçka nisi nga llogaria në Twitter e Sara Aribo, një fotografe profesioniste, e cila postoi foton origjinale bardhëzi të Messit me tribunat në sfond. Fansat u përqendruan tek njeriu me kapele, është një njeri me kapele aty në mes, bëhet fjalë për këtë personazhin këtu, në qoftë se nuk e keni shumë të qartë, është vendosur në të kuqe, në një kuadrat të kuq, pikërisht fokusi ku duhet ku është bërë edhe zmadhimi i fotografisë. Duket në trup shumë i ngjashëm me Maradona në vitet e fundit të jetës dhe ka hedhur dyshime në rjet, kryesisht aty ku gjejnë terrenin perfekt teoritë e konspiracionit se Maradona mund të jetë gjallë dhe mund të ishte në stadium pikërisht në këtë ndeshje. Një lajm që ka tërhequr vëmendjen e pritshme ishte martesa e Britney Spears, ajo i ka dhënë fund beqarisë në një ceremoni, le të themi private, është martuar me Sam Asghari, edhe pse dasma e çiftit është mbajtur intime, sigurisht që të ftuarit e rëndësishëm nuk kanë munguar, për t'i barë ata ndërsa këmbenin betimet në Los Angeles, Paris Hilton, Drew Barrymore, Maria Menounos ishin vetëm disa nga fytyrat e njohura që u pa në dasmën e Britney me trajnerin e fitnessit, emra të tjerë të njohur në listën e të ftuarve, që sigurisht janë pjesë e këtij kolazhi, fotosh janë edhe Donatella Versace, e cila fshihet edhe pas fustaneve të dasmës.
Erasmus që janë stiluar për Britney Spears, nënën e Paris Hilton dhe Kathy Hilton. Por dasma e Spears është shoqëruar me incidente të cilat po kështu janë bërë, mund të themi mbase edhe më virale se sa vetë dasma. Bëhet fjalë për ish burin e saj, Jason Alexander, i cili ka tentuar që të prish ceremoninë. Alexander është arrestuar menjëherë nga policia, por ka shkaktuar një dramë të madhe dhe totalisht të papritur. Unë jam këtu për të prishur dasmën, sepse askush nuk është këtu përveç Sam. Ku dreqin është familja, ka thënë Jason. Si që shihet edhe nga video, policia ka ndërhyrë dhe menjëherë ka shoqëruar ish bashkëshortin e Britney Spears, i cili le të themi ka shkaktuar një rrëmuj shumë të madhe jo vetëm në dasëm, po edhe në media me këto video që janë bërë virale, ja këto janë fotografitë e tjera të momenteve të ndalimit të tij nga policia. Via robotike do zvendësoj njerëzit. Edhe ky është një lajm interesant, është teknologjia që po avancon çdo sekondë, sidomos në fushën e robotikës. Le të shohim së fundi një robot katër këmbësh që është krijuar për plotësuar mungesën e fuqisë punëtore. Kjo është pika më e re, vjen nga Japonia, me një prej korporatave më të mëdha të prodhimit të makinerive industriale që tashmë ka gati zvendësimin e punonjësve të pakt në shoqërinë e plakur të vendit. I pagzuar me emrin BEX, siç thirret dia e egër në gjuhën japoneze, roboti, siç jeni duke e parë, ka brir të përkulur dhe mund të ecë me katër këmbë në terrene të vrashta ose të lëvizë më shpejt në sipërfaqe të lëmuara duke përdorur rrotat vendosura në pjesën e poshtme të barkut. Kjo është fjala e fundit e teknologjisë dhe lajmi i fundit për ngjarjet më virale të ditës sot këtu në Kup. Mos haroni, shkarkoni aplikacionin Euronews Albania. Ky është sugjerimi i fundit për sot dhe njëkohësisht kalofshi një fundjavë të këndshme, është Urimi që shoqëron çdo të premte deri në takimin e të hënës në orën 17:00 si zakonisht.